Erjon Veliaj, kryepatronazhisti i Partisë Socialiste, është mjeshtër i propagandës dhe këtë e ka treguar në gjithë këto vite qeverisjes të Tiranës. Mirpo sot i ka vënë kapakun të paktën pjesës së propagandës. Erjon Veliaj është futur live drejt për së drejti në Facebook në orën 13:50 minuta të ditës së sotme, por inspektimin dhe inaugurimin e asfaltit elektoral e ka bërë mbrëmjen e djeshme ose shumë ditë më parë. Të gjithë prisnin që të shihnin Erjon Veliajin duke prezantuar diçka me ditë, por kam parë që mjedisi është errësirë. Kjo nuk është hera e parë që Erjon Veliaj e bën këtë, por është përpjekur të përshtatë orët, ndërsa në këtë rast ka dështuar. Me sa duket afërimi i fushatës ka hutuar edhe ata që merren me kasetat e gatshme të kryepatronazhistit. Ajo që vjet re gjithashtu është se Erjon Veliaj ka një numër të vogël personash që e ndjekin live, krahasuar me numrin e punonjësve të administratës që ai urdhëron ta shohin, duke se edhe këta të fundit e kanë braktisur.